Именно песня третья серии с видео вече Triton Coordinata the Message Segmented. Vazhdojmë me një ushtrim tek i cili thuhet se janë dhënë dy kulme të njëpasnjëshme të paralelogramit, kulmi A me koordinata minus 4, minus 1 dhe kulmi B me koordinata 1, 3. Pra kemi përcaktuar një sistem koordinativ dhe si pas të dhënave të problemit, kemi paraqitur kulmin A të paralelogramit dhe më tek kulmin B. Vazhdojmë problemin, krahas këtyre të dhënave, jepet dhe pika e prerjes së diagonaleve të tij, që është pika M me koordinata minus 1, minus 2. Përcaktojmë në figurën tonë diagonalet e paralelogramit dhe pikprerjen e këtyre diagonaleve, pra pikën M me koordinata minus 1 dhe minus 2. Në këto kushte kërkohet të përcaktohen koordinatat e dy kulmeve të tjerë të tij. Dy kulmet e paralelogramit, dy kulmet e tjerë, pra po i shënojmë me shkronjat C dhe D, dhe koordinatat që do gjejmë përqenojmë përkohësisht si x i c-s, y i c-s dhe më tej x i d-s dhe y i d-s. Do të përqendrohemi fillimisht tek diagonalja AC. Duke e menduar këtë diagonale si një segment mesit të cilit është pika M, do të shkruajmë formulat që përcaktojnë koordinatat e mesit segmentit, që janë x i mes baras me x i as plus x i c-s mbi 2, dhe ypsiloni mes është i barabart me ypsilonin as plus ypsilonin e c's mbi 2. Duke zvëndësuar x-in e mes me minus 1, x-in e as me minus 4, dhe duke kryer më tej veprimet, do të përcaktojmë x-in e c's të barabart me 2. Ndërsa tek barazimi tjetër, duke zvëndësuar ypsilonin e mes me minus 2, ypsilonin e as me minus 1, do të gjejmë ypsilonin e c-s. Pra nga këto zvëndësime dhe nga kryerje veprimeve, përcaktojmë ypsilonin e c-s të barabart me minus 3. Pra në këtë mënyrë, përcaktojmë koordinatat e kulmit c, që janë 2 dhe minus 3. Dhe në këtë mënyrë, kemi dhënë përgjigje një pjesë të kërkesës e ushtrimit tonë. Për të vazhduar me tej me gjetjen e koordinatave të kulmit d, dhe për këtë situatë do të shfrytojmë diagonalen tjetër e të paralelogramit, pra diagonalen BD. Duke e konceptuar të diagonale si një segment mesit cilit në shpika M, do të shkruajmë edhe për këtë rast formulat për gjetjen e koordinatave të pikës M. Pra kemi x i mes është i barabart me x i bes plus x i des mbi 2, dhe y i mes është i barabart me y i bes plus y i des mbi 2. X i mes në këtë rast është minus 1, x i bes është 1, dhe nga zvëndësimi i këtyre elementëve të barazimit tonë, dhe nga kryerja e veprimeve, përcaktojmë x i në des të barabart me minus 3. Tek formulat tjetër, y i mes është minus 2, y i bes është 3, zvëndësojmë këto të dhëna dhe përcaktojmë që y i des është i barabart me minus 7. Pra kemi përcaktuar koordinatat e pikës D, minus 3, minus 7. I zvëndësojmë këto koordinata në figurën tonë. Dhe në këtë rast kemi gjetur dhe pjesën tjetër të kërkesës e ushtrimit tonë, pra kemi dhënë përgjigjen e plot të ushtrimit.